Kështu në vota, unë lidhem në këtë momente me kolegen Erneta Shevroja për të na e sqaruar të gjithë këtë si proces, se çfarë ka ndodhur në lidhje me votat, deputetët që kanë qenë pranishëm në seancë dhe pastaj do të ndalemi tek çështja e avokatit të popullit. Erneta, të përshëndes. Nëse mund të na e sqarosh, kemi gjyqtare Mariana Semini e cila ka fituar, por çfarë parashikon ligji për gjyqtarët nëse nuk janë votat e nevojshme? Pas dy ditësh një seancë maraton e gjatë dhe me debate, dhe të mërkurën dhe të enjten e cila u finalizua pas mesnatë, rreth orës 1:30, ditën e sotme kemi rezultatin e tillë që kemi një gjyqtare të gjykatës kushtetuese, por jo avokatin e popullit. Ishin dy çështje më të nxehta dhe të lidhura me njëra tjetrën, pasi të dyja kërkonin një konsensus, një marrëveshje mes majorancës dhe opozitës për të pasur pra të dy kandidatët. Ndërkohë, për të ndalur tek çështja e gjykatës kushtetuese. Ajo që ndodhi mbrëmje ishte që opozita pas një debati të ashpër që zhvilloi me kryeministrin Edi Rama, të cilin e akuzoi se ka presionuar të themi deputetët e opozitës për të marrë pjesë në votim dhe për një prej antarëve të listës që është zoti Ardian Borani u largua dhe si e tillë salla e parlamentit pas mesnatë ngeli vetëm me deputetët e majorancës, 4 deputetë të partisë së Lirisë dhe 1 deputet të partisë demokratike, konkretisht Ferdinand Xhaferaj. Pra në total një sallë me 80 deputet. Ndërkohë sa i përket vetë procesit për zgjedhjen e antarëve të gjykatës kushtetuese që shkaktoi kaq debat. Votat nuk u bën dot, pra 84 votat e nevojshme nuk u bën dot, pasi nuk u arrit një marrëveshje mes majorancës dhe opozitës, por ndërkohë që votat e bllokuan, ligji ishte ai që është bllokoi këtë proces dhe gjykatën kushtetuese nuk e la me një vend vakant apo me vazhdimin e gjyqtarit i cili ishte, pra për të zëvendësuar konkretisht zotit Altin Binaj. Konkretisht ligji parashikon që në rastet kur palët politike nuk arrin dot një marrëveshje për të zgjedhur së bashku një gjyqtar kushtetues, atëherë është institucioni kyç në fakt që bën vlerësimin e kandidatëve për në gjykatë kushtetuese, konkretisht Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, i cili bën një rënditje të kandidatëve pretendent për në gjykatën kushtetuese që u haçon më pas politikës, pra konkretisht kuvendit dhe edhe presidentit. Janë dy institucione të cilat janë të lidhura me emërimet në gjykatën kushtetuese dhe Këshilli i Emërimeve në Drejtësi kishte bërë një rënditje të tillë ku nga kandidatët ishte një listë prej 4 emrash, konkretisht zonja Semini e para, zoti Ardian Borani i dyti dhe Arta Vorpsi e treta. Dhe ligji parashikon që në rast se politika nuk ka arrin dot të ketë një konsensus për të zgjedhur së bashku një antar të gjykatës kushtetuese, atëherë është kandidati i parë më i vlerësuar nga KD-ja i cili emrohet, pra automatikisht bëhet antar gjykatës kushtetuese dhe mbrëmjen e djeshme pas orës 1 ndodhi kjo. Pra u bllokua nga politika, por u zhbllokua nga vetë ligji i cili parashikon pra këtë mekanizmin që kur nuk ka konsensus, atëherë gjykatat mos lihet pa një kandidat, pa një antar. Përse ka pasur diskutime, thuajse në të dyja ditët kur është zhvilluar seanca plenare, sa i takon kandidimit të Ardian Voranit në këtë proces, për të qenë antar i gjykatës kushtetuese? Përse ka shumë diskutime mes palëve për këtë emër? Në fakt është për të dyja, pra për të dyja pozicionet, si për avokatin e popullit ashtu edhe për antarin e gjykatës kushtetuese, ka qenë një proces gati i heshtur edhe pse i gjatë, pasi të tilla janë mekanizmat parlamentar për të arritur në një emër përfundimtar. Ajo çfarë ka ndodhur për shembull ishte që për avokatin e popullit u diskutua gjatë që prej shtatorit deri më tani dhe e vetmja gjë që u debatua deri në këtë moment ka qenë pikërisht firmat, kush kë mbështet. Pra, a bëhen do dy opozitat së bashku për të mbështetur një emër, apo nuk bëhen. Ndërkohë, sa i përket të antarë gjukatës kushtetuese, deri dy ditët e fundit, pra deri në futjen në seancë plenare, nuk pati diskutime, por rolli procesi, ashtu si që parashikon ligji me kandidaturat, me vlerësimet dhe më pas me dëgjesat në komisioni parlamentar. Ndodhi pa pritmas që në seancën parlamentare, në atere kur ishte dhe momenti final, ndodhi një debat mes majorancës dhe opozitës dhe filluan të evidentoheshin pikërisht emrat që kishin të dy palët, pra kush preferon të kë, emrin e avokatit populli që ishte
ishte nga opozita dhe emrat e kuvendit sa i përket antar gjukatës kushtetuese. Dhe gjithë debati lidhej në fakt me emrin e Ardian Dvoranit. Është fakt që nga ana e opozitës, pra, opozita nuk mund të zgjidhte Ardian Dvoranin për antar gjykatës kushtetuese, ndërkohë që ata pretenduan që majoranca donte që pikërisht ose mini, po të ishte Ardian Dvorani i cili do të shkonte në gjykatë kushtetuese dhe por fakti është i tillë që nga ana e opozitës ka pasur në fakt akuza të vijueshme ndaj zotit Dvorani, sa herë ai ka pretenduar për poste si në EKD apo edhe në institucione të tjera, pasi ata e kanë parë si të një anshëm, pra sikur është një anshëm, pra është i Partisë Socialiste dhe nuk është i pavarur ashtu si kundër do ta kërkonte gjykata kushtetuese. Kujtoi këtu edhe një debat shumë të madh që ka ndodhur edhe mes ish presidentit Ilir Meta me zotin Dvorani, pasi në qoftë do të rikujtojmë akuzat që kanë shkëmbyer zoti Meta dhe së bashku me opozitën, ishte që Ardian Dvorani ka dashur t'i heqë një prej kandidatëve që ka presidenti për gjykatë kushtetuese dhe t'ia jepte atë kuvendit, duke bërë që kuvendi të kishte 4 vakanca për gjykatë kushtetuese, ndërkohë presidenti 2, ndërkohë që sipas kushtetutës ai ka 3. Pra, ka pasur një sulm të vazhdueshëm nga ana e opozitës ndaj Ardian Dvorani dhe kjo ishte arsyeja që ata nuk donin që që të ishte pra ky pikërisht të bashkonin votat me majorancën për të zgjedhur Ardian Dvorani dhe ishte pikërisht kjo arsye se përse u debatua kaq gjatë për Ardian Dvoranin, por ky proces është i lidhur sigurisht dhe me avokatin e popullit, pasi nga ana edhe nga ana e grupit parlamentar të vet zoti Talibej ka pasur mbledhje të gjata se kush cili nga dy kandidatët që ata patën duhet të mbështetet. Duhet të mbështetet Ledio Braho. Zgjedhja e avokatit të popullit, sepse do ta analizojmë pak më tej. Të ndalim edhe te diçka e fundit, sa i takon gjykatës kushtetuese, që pas zgjedhjes si antar i gjykatës kushtetuese të ish kreu të Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi, tashmë edhe me përzgjedhjen e gjyqtares Mariana Semini ditën e djeshme do të thotë që janë plotësuar të 9 antarët e gjykatës kushtetuese, ku sipas ligjit 3 zgjedh presidenti, 3 kuvendi dhe 3 gjykata e lartë apo jo. Konkretisht, në fakt, politika e ka të mbaruar procesin sa i përket gjykatës kushtetuese, edhe pse disa prej antarëve të cilët janë aktualisht në institucion, kanë marrë pra mandatin e lënë përgjysëm nga një ish antar, i cili ka kaluar 9 vite, po për shkak se kujtojmë që për shkak të vetingut, gjykata kushtetuese për shumë kohë mbeti edhe pa gjyqtar, por jo deri aty sa mos kishte edhe minimumin. Por, megjithatë, politika nga ana e vet, procesin e ka të përfunduar dhe sa herë që njërit prej antarëve të cilët si emërtes kanë institucionin e kuvendit apo të presidentit, fillojnë procedurat dhe gjykata kushtetuese pra nuk ka vakant sa i përket emërimeve që të cilat vinë nga politika, ndërkohë që një proces më vetë është edhe antarët të cilët vinë nga gjykata e lartë. Megjithatë, nga politika procesi quhet i përfunduar. E kuptoj. Tani, e rrisejmë sërish në vëmendje çështjen e avokatit popullit. Do të rihapet sërish në kuvend si proces, sepse ende nuk e kemi një të tillë. Çfarë ndodh më tej? Kuvendi duhet të rihapë edhe njëherë vakancën e avokatit popullit dhe procesi do të filloj sërish nga fillimi, pra nga kandidaturat të cilat duhet të marrin edhe mbështetjen me firmat nga ana e deputetve. Ka një marrëveshje mes majorancës dhe opozitës, që avokati popullit i përket opozitës, dhe opozita është ajo e cila propozon emra ose mbështet emra të cilat vetë propozohen për mes firmave dhe më pas kaloi në diskutim në parlament, në komisionin e ligjeve konkretisht. Në fakt, ky është edhe një moment i rëndësishëm, pasi duke qënë avokati popullit i opozitës, ajo që kërkohet ose që shtihet me vëmendje është në qoftë se grupi Alibej dhe grupi i zotit Berisha bashkohen me njëri tjetrin për ndonjë nga emrat. Pra, a gjenë me njëri tjetrin konsensus ata për të çuar një kandidat të pëlqyeshëm me njëri tjetrin, apo mund të shkohet si në këtë rast, për shembull kishim njërën prej kandidaturave, konkretisht Dorian Gjomarka, i cili njihet si në fakt krau i djathtë i Alibejit, i cili nuk kishte mbështetje nga ana e grupit
grupit të Berishës, ndërkohë që për Ledi Obrahon ka pasur më shumë lëkundje mund të themi, pasi ai mund të gjente edhe mbështetje në radhët e deputetëve të cilët mbështesin zotin Berisha. Dhe më pas, procedura kalon në seanca dëgjimore në vlerësim të kandidatëve të cilët gëzojnë mbështetje më të gjerë dhe të cilët edhe njëherë në Kuvendin e Shqipërisë. Megjithatë, e kujtoj që ky proces i cili gjatë mbrëmjes së dieshme dështoi ka nisur që prej shtatorit, pra 4 muaj për të arritur në atë përfundim i cili nuk pati as rezultat. Dhe në qoftë se do të referoheshim këtij rasti, mund të përsëritet e njëjta gjë, ndërkohë institucioni avokatit popullit do të vijojë të drejtohet nga kryetaria aktuale, zonja Erinda Ballanca, e cila është e propozuar nga opozita. Por në rastet kur ligji parashikon për zgjidhjen e këtij ngërçi, për shembull, nëse referohemi për zgjidhjen anëtarit të gjykatës kushtetuese, nëse nuk ka votat e nevojshme, automatikisht kualifikohet i pari në renditje. Po për avokatin e popullit si funksionon ky proces? Çfarë është bllokon të gjithë këtë ngërç? Nuk ka zhbllokim në ligj, por vetëm një bashkim votash, pra një marrëveshje mes majorancës dhe opozitës do ta çonte në zgjidhjen e një avokati të popullit, pasi duhen 84 vota minimalisht, në të kundërt nuk mund të zgjidhet avokati i popullit. Dhe si e till, procesi i si e till duhet të gëzojë një mbështetje jo vetëm mes deputetëve demokrat, mes dy grupeve, por edhe tek majoranca. Nga ana e Partisë Socialiste është thënë që juve na e sillni kandidatin dhe ne do ta votojmë, por rezultoi që nuk është në fakt kështu, pasi Ledi Obrahon ashtu si kundër e than dje deputetët socialist, edhe vetë kryeministri Rama ne thaj nuk mund të votojmë një avokat të partisë tuaj. Avokatin e partisë tuaj mbajeni për vetë, e thaj, nëse do t'i referohem fjalë për fjalë, dhe ju por neve na sillni një avokat i cili do të përfaqësoj pra institucionin që është avokatura avokati i popullit. Pra, nuk ka mekanizma zhbllokues përveç bashkimit të votave, ose bashkimit të majorancës me një pjesë të opozitës. Nga ana e Partisë Socialiste është deklaruar që ata nuk mbështesin kandidaturat ose rithemelimin, apo qoftë kur ka firmë të Sali Berishës, por më shumë mundësi shihet që të jenë te propozimet e nga grupi Ali Bejajt, e cila njihet edhe si grupi parlamentar demokrat zyrtar në parlament. Ndërkohë, në seancën maraton të ditës së dieshme, përveç anëtarit gjykatës kushtetuese dhe diskutimit për avokatin e popullit, të është votuar edhe për të zgjedhur me shumicë të thjeshtë votash kryetari autoritetit të dosjeve apo edhe anëtar të bordit të erë. Çfarë ka ndodhur me këto dy procese? Me këto dy procese, në fakt, zonja Gentiana Sula mori një mandat tjetër në kryet autoritetit të dosjeve, ajo mori 71 vota, në kuvend e theksuam që ishin dhe 4 deputet të partisë së Lirisë, të cilët kanë votuar kundër, pasi kishin 3 vota kundër dhe një abstenim, pra që mendohet si përkasin këti grupimi, ndërkohë që edhe një antare e erës u zgjodh po në përmes votave të Partisë Socialiste. Ndërko, si bora, duat në risit në vëmëndje që testi votave në fakt do të ndodhë sërish pejt, pasi kodi rrugor i cili ishte parashikuar që të votohej gjatë këti sesioni, është shtyrë për pas janarit, ku Taulant Balla që të bëri disa propozime së bashku me një grup propozime së cilët erdhen nga ana e grupit të deputetve demokrat, kanë bërë disa amendime në kodin rrugor të cilët duhet të kalojnë në seancë parlamentare për të miratuar sërish me 84 vota. Pra do të kemi sërish një test shumë shpejt për bashkimin e votave të majorancës me një pjesë të deputetëve demokrat, por kjo do të ndodhi pas gjatë janarit ose pas janarit. Erneta Shevroja, faleminderit për këtë raportim të drejtë për drejtë lidhje me këtë çështje.